Që i bëra Rogertit pak momente më përpara kur i thashë në momentin që ty të përmendin banorët aty brenda Juelën, a reagon ti kështu apo jo? Dhe natyrisht ai pohoi atë gjënë që e kemi parë gjatë gjithë këtyre javëve që është protektiv ndaj saj. Juela dhe Rogerti kanë pranuar haptazi që janë aleatë loje prej kohësh, por për këtë aleancë Juela u shpreh se të martën nëse e mbani mend ka paguar një çmim të madh. Cili është çmimi, lind pyetja, ja se si e kanë parë disa prej banorëve. Shoh. Juela duhet me kenë finale se s'bën. O zot të lutem. Unë s'ka gja, dal nesër, s'e kam problem fare. Lexoje se është është diçka o Gerti, e kam bë për emotiv. Pas qatë përkrahje, që të madhe, Rogerti prej një personit, si Juela, duhet me pas një arsye shumë fort. Pse s'ke ardhë? Po s'kam harru në ty, pa merak. Po jo, më ke harru. Ja, o Rogerti mungon shumë, hajde Edhe, edhe ti mu. Kam zemër të ha zemrën deri në fund me ty. Kundra gjithëve, ciao, ciao. Pa merak mos u mërzit. Mirë, hajde, bye. Ke bu buk mamës? Zero. E ke pasur ndonjë sa mamën? Zero. Jo, po ti e ke të mi buk, jo. Po Juela, kem të hangër bukën që më ke ba. Të ta bëj makaronën. Jo, jo, është vonë tash. Çaj du hangër ti? Bukën që më bane. Me Rogertin o bo, qysh Rogerti? Njerëz që kanë nejt, kanë ndryshu karakter me secilin. Pa, Rogerti dhe Rogerti. Madhe ka prish burra shumë të stilin unë. Mi thonë prime që ti je Rogerta edhe më bo. Qun kom, oj ti zoj, edhe thuj, unë jam Juela. Vetëm një del fare. Ja Rogerta. Ke drejt. Si jo truke. Është. Maroj. A je Terezitje, re. Juela Sterke. Kam parë këto gjeste, po që përqafohen. Ka një lloj kimie bashkë. Gëzuar Shën Valentinin. Mu martu Stenaldo këtu. Si mu martu me cilë? Doja Xhemni. Me ty. Po pra në rregull, po mos e puth se iku nga shtëpia unë. E kam deklaru. Okej, do ta puth atëherë. Jo, bëj shaka. Se unë e kom një me vesh fëmijë që tu të foli dy bashkë. Ti ishe ti single i pa martu? Au, qa do të kisha punu unë ty? Unë ty me. A, si pse mërë je i martu? A, mos i që koni martu? Ju ty do ta kisha nxi jetën nga fillimi deri në fund. Po, unë po. Unë ty po. Ja. Na nuk bre. Ne na të gjithë të ti e shoh. Unë nuk di ja shej ko punë. Mrena, që ka shone? Zoti, hajde, po, që ato se do besoshe, një që ti që. Ja, ke gjetë një qetësi me mu, po apo jo? Pas ke siguri me mu? Te unë ti ke pru qetësi shpirtërore. Shpeshherë bëhet xheloze, kur Rogerti jep vëmendje gocave tjera. Duhet lidhja ma shumë se unë. E kam pa këtë dy ditë. A thu ti? Kam pikë Ti kam mbyll syt ky moj, o. Shkon, jo, jo, Ke rënë dashni me te ti komplet. Shpesh herë unë kam dëgjuar dhe te zona tualeteve që i ka komentuar trupin, Juela i ka thënë si të duket. Ua, pas ke dalë marra babani. Sigur se na do të shifte ty sot, o zot çfarë do bate. Si shef Juela? Shoh yll. Si shef? Yll pra. E vjen me fol me kërkon, o Rogert pidhu, mos fol me tjerë, veç me mu pidhu. Ti, fytyrë e poshtër, se si te asaj, e dashur, ti me Juelën ka lind rrjedhshëm. Qa nuk i kam thanë mi mote? Po ja them unë me që ke, i 100 herë ja them. Lulja te koka krevatit mbrapa, ti ta marrësh, Rogerti shtrit, ti hedhësh petalet pikërisht aty dhe pastaj të bësh sikur po i fshin, unë nuk do i fshija kurrë petalet një shokut në atë vend, domethënë ku ishte pozicionimi. Ti shif Juelën që të përqafon ke krevat. Kujtohet edhe në krevat, rreshit bashkë. I vetmi person i rëndësishëm për mua këtë lojë Rogert Sterkaj. Tamam crazy sikur i preferoj. Par zotën e imagjino të kisha kenë dashuru me Stenaldon. Ti nuk e kupton tipin tim, Lali. Kisha frikë se po shkoj atje. Vetja kur flas me ty, ti se kupton. Kam nevojë më, hajde këtu. Jena mirë si. Ja rush. E di si jeni ju dy, si Bonnie and Clyde jeni, a qa jeni Jena si ju. Bonnie and Clyde. Ah. Pra, ato përqafime, don ato gjona. Unë e përqafoj njerëzit. S'është unë kam përqafu gjithmonë njerëzit këtu. Mos përqafo vetëm Rogertin, se edhe jemi dhe ne këtu. Jo, jo. Vetëm Rogertin. Se unë nuk ta lejoj, unë e bëj lecka të mu bë ajo me ty. S'ka shanse, kam pagu çmimin e fortë unë mu bë me ty. Kush është ai çmim? Unë e thash arsye. Karakteri, fytyra. Po. A ka ndoshta... A ka ndoshta dashuri?